Bashkësia ndërkombëtare sërish i ka bërë të ditura kërkesat e tyre për normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës e Serbisë. Kancelari i Gjermanisë Olaf Scholz i ka bërë thirrje Bashkimit Evropian që të mbajë premtimet ndaj vendeve të Ballkanit Perëndimor për integrimin e tyre evropian. Në foltorën e Parlamentit Evropian, Scholz kërkoi që procesi i dialogut dhe reformat në vendet anëtare duhet të vazhdojnë. Wir haben uns für ein großes Europa. Procesi normalizimit ndërmjet Kosovës dhe Serbisë dhe reformat në vendet anëtare duhet të vazhdojnë. Natyrisht, përparimi më i shpejt drejt anëtarësimit duhet të ndjekë edhe guximin e Maqedonisë së Veriut. Këta hapa përpara duhet të vlerësohen dhe nderohen nga ana jonë, sepse përndryshe politika jonë e zgjerimit përdor aftësinë e saj për të vepruar si një nxitje dhe BE-a humbet ndikimin dhe tërheqen. Ndërkaq, implementim sa më të shpejtë të marrëveshjes së orit, pret ambasadori i BE-s në Kosovë, Thomas Zynjog. Është e qartë po ashtu se është një vitje arritjeve në dialog. Kemi marrëveshjen e Ohrit dhe shpresojmë që kjo do të implementohet sa më shpejt që është e mundur. Po ashtu jemi të gatshëm për të mbështetur Kosovën me implementimin e strategjisë së energjisë. Edhe ambasadori i Mbretërisë së Bashkuar, Nikola Sabot, ka thënë se Kosova duhet edhe zyrtarisht të propozojë një draft statut për asociacionin në përputhje me kriteret e BE-s. Pra, tani është koha që Kosova të propozojë zyrtarisht një draft statut për një asociacion, duke u mbështetur në vizionin e vendosur nga kryeministri javën e kaluar në përputhje me kriteret e përcaktuara nga BE-ja. Kosova dhe Serbia me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian për të tretën herë janë takuar vetëm gjatë vitit 2023. Në takimin e fundit në Bruxelles më 2 maj, palët u dakorduan për deklaratën për zbardhjen e të pagjeturve gjatë luftës, por jo edhe për asociacionin. Megjithatë, prezantimin e dy drafteve të Kurtit dhe ekipit menaxhues, BE-ja e ka parë si një piknisje për diskutimet e më të tutjeshme.